You have 2 minutes uninterrupted. Theksimi i fjalës pandërprerje ishte shumë i dukshëm gjatë debatit përfundimtar për zgjedhjet presidenciale të vitit 2020. Butoni u shtua për të parandaluar një përsëritje të ndërprerjeve që ndodhën në debatin e parë mes presidentit Donald Trump dhe ishën presidentit Joe Biden. I'm not going to answer the question because the question is radical left. Fikja e mikrofonit të njërit kandidat ndërsa flet kandidati tjetër ishte ndryshimi i parë madhor për debatet presidenciale, që kur u shtua debati i stilit të një takimi me audiencë në vitin 1992. Po çfarë tjetër mund të bëj? Një ide është që të zhvillohet një studim. Mund të prezentohet një situatë tipike me të cilën mund përballet një president. Mos të përmendej vendi me emër, por mund të krijoheshin skenar me reagimet në kohë reale për të parë se si do të shkonte. Debati do të fillonte me paraqitjen e situatës. Keni 30 minuta për të takuar me këshilltarët dhe duam të riktheheni me një pozicion. Because we know a president doesn't operate. Edim se një president nuk vepron normalisht në izolim. Pra mund të jetë interesante të shohim se si ja dalin në një format grupi kur u duhet të improvisojnë. Pastaj do të debatohet se si u arrit në atë vendim, si dhe për cilësinë e vendimmarrjes. Një ide tjetër do të ishte zhvillimi një dialogu të lirë nëpërmjet një podcasti popullor. Po sikur të merrnin pjesë Trump dhe Biden në podcastin e një opinionisti të njohur, pa audiencë, vetëm ata të 3-4 orë, dhe t'ia lëmë opinionistit t'i bëjë ata të flasin dhe të shohim qendrimet e tyre. Dhe megjithëse u shtua butoni i fikjes së mikrofonit për pjesën e përgjigjeve fillestare ndaj pyetjeve, po zhvillohet edhe një diskutim për të shtuar një gjyqtar krahas moderatorit. Nëse bëni një pyetje dhe ata nuk ju përgjigjen, duhet ta bëni përsëri derisa të përgjigjen. E gjithë kjo është puna e moderatorit dhe është shumë e vështirë të bësh atë punë nëse po analizon sa minuta po flasin njerëzit ose se kush e ka radhën. Komisioni për debatet presidenciale ka 4 vjet kohë për të shqyrtuar formatet të ndryshme. Por sa mund të ndryshohet realisht? Pengesa kanë qenë gjithmonë pjesëmarrësit. Ata nuk duan të bëjnë asgjë që e bën një situatë tashmë të rrezikshme edhe më të rrezikshme. Në këtë moment duhet kemi kandidatët sërish pa teleprompter, pa shënime, pa ndihmësa, pra të kemi kandidatin e vërtet. Pra mund të provojmë të gjitha mundësitë për ta bërë ndërveprimin më të efektshëm, por kjo nuk siguron që kandidatët do të ndjekin rregullat.